Komenti i tre parimeve. Puna është pjesë e besimit. Teksti. Pasi u vendos në Medinë, i dërguari Allahut alayhis salam u urdhërua për detyrat e tjera të Islamit, si zekati, agjërimi, haxhi, ezani, xhihadi, urdhërimi për të mirën dhe ndalimi nga e keqja e të tjera detyra islame. Shpjegim. Pasi u vendos në Medinë, u urdhërua për detyrat e tjera të Islamit, si zekati. Me zekatin është për qëllim ai që u bë obligim në vitin e dytë të Hijretit. Pra, zekati i përcaktuar me kushtet, kohën, sasia, llojet e tij e tjerë. Ndërsa zekati si lëmosh, mirëpo në sasi të papërcaktuar, ka qenë farz që në Mekë, njësoj si edhe namazi. Argument për këtë është fjala e Allahut: "Faleni namazin, jepni zekatin dhe jepini Allahut një uhat mirë. Çfarëdo mirësie që të bëni për shpirtin tuaj, me siguri që do ta gjeni tek Allahu. Ajo do të jetë më e mirë dhe më e shpërblyer." Muzemil 20. Kjo sure në të cilën përmendet zekati ka zbritur në Mekë. Duke u bazuar në këtë, arrim në përfundimin se mendimi më i saktë i dietarëve është se zekati ka qenë farz qyshme. Gjithashtu, tek sadakaja përfshihet edhe dhënia e gjërave të vogla, siç përmendet në fjalën e Allahut, dhe nuk u japin as gjërat më të vogla. Maun 7. Po kështu, është dhënia e lëmoshës për të varfrit e tjerë. Ky zekat ka qenë i pakufizuar në sasi, formë apo në kohë. Ndërsa zekati i përcaktuar në sasi, formë, kohë, lloj e tjerë, u bë detyrë në vitin e dytë të Hijretit. Thënia e tij, agjërimi, kur i dërguari alayhis salam bëri Hijret, hebrejt po agjëronin ditën e 10 të Muharremit. Ai u tha: "Pse agjëroni në këtë ditë?" Ata u përgjigjen: "Në këtë ditë Allahu ka shpëtuar Musain alayhis salam. Musai alayhis salam e ka agjëruar këtë ditë në shenjë falënderimi. Prandaj edhe ne agjërojmë këtë si falënderim." I dërguari alayhis salam tha: "Ne kemi më shumë përparësi në ndjekjen e Musait në këtë sesa ju." Më pas, ai urdhëroi edhe të tjerët për agjërimin e saj. Atëherë agjërimi i ditës së 10 ishte farz. Më pas në vitin e 2 të Hijretit, vit në të cilin ndodhi lufta e Bedrit, u bë obligim muaj i Ramazanit, ndërsa agjërimi i ditës së 10 të Muharremit u bë e pëlqyeshme. Kjo është edhe më e saktë. Allahu i madhëruar thotë: "Kushdo nga ju që dëshmon këtë muaj, le të agjëroj." Bekare 185. Haxhi. Disa nga dietarët thonë se haxhi u bë detyrë në vitin e 6, vit në të cilin ka zbritur fjala e Allahut lartësuar: "Kryeni haxhin dhe umren për hir të Allahut." Bekare 196. Disa të tjerë kanë thënë se haxhi u bë detyrë në vitin e 9 të Hijretit. Edhe ky është mendimi më i saktë, pasi haxhi u bë detyrë pas ngadhënimit të Mekës. I dërguari alayhis salam urdhërua për haxhin në surën Ali Imran. Kjo syre ka zbritur në atë që njihet si viti delegacioneve, pikërisht në vitin e 9. Atë vit, i dërguari alayhis salam nuk mori pjesë në haxh, por urdhëroi Ebu Bekrin dhe Aliun radiallahu anhu që të drejtonin njerëzit në haxh. I dërguari alayhis salam bëri haxh në vitin e 10 të Hijretit edhe nuk bëri më pas këtij viti. Ezani. Thirrja e ezanit u bë detyrë në fillim të kohës së ardhjes së Muhamedit alayhis salam në Medinë. Xhihadi, lufta në rrugën e Allahut, u bë obligim në mënyrë graduale, urdhërimi në të mirë dhe ndalimi nga e keqja si dhe detyrat e tjera të Islamit. Rituali i dukshëm i Islamit u bë detyrë në Medinë me përjashtim të namazit i cili u bë detyrë në Mekë në vitin e 10 të profetësisë. Në Mekë, gjatë 10 viteve derisa u bë detyrë namazi, profeti toi vetëm në tauhid dhe ndaloi nga shirku. Në Medinë u bë edhe ndalimi i harameve, si zinaja, alkooli, kamata e tjerë. Ky është argument për pozitën e lartë të uhidit në këtë fe. Gjatë 10 viteve të parë të zbritjes së shpalljes, i dërguari i Allahut alayhi salam ka zbatuar urdhëresën e vetme nga Allahu, e cila ishte thirrja në të uhid, njësimin e Zotit, dhe largimi nga shirku, idhujtaria, pra një çështje e vetme. Ndërsa urdhrat edhe ndalesat që u bën detyrë më pas ishin të shumta. Numri i çështjeve islame të dukshme të jashme është me qindra, si marrëdhëniet e ndërsjellta, lidhjet shoqërore, dispozitat e martesës, divorci, tregtisë e tjerë. Periudha e Medinës ka qenë mjaftueshme për të gjitha këto. Nëse do t'i bëjmë një krahasim kohës së kushtuar të uhidit, e cila ishte një urdhëresë vetme, dhe kohës së kushtuar urdhëresave të tjera, respektivisht 10 vjet, do të shohim se sa i rëndësishëm është uhidi në fen tonë, pasi ai është gjëja më madhështore në të. Ndërsa çështjet e riteve dhe ligjeve islame të jashme vijnë pas tij. Pra, thirrja është e përqendruar në njësimin e Allahut, se kur zemra e njëson Allahun, e do Allahun dhe e do të dërguarin e tij, i bindet Allahut dhe dërguarit tij alayhis salam, atëherë ajo e largon dhe e urren shirkun dhe çdo gjë që nuk e do, edhe nuk e pëlqen Allahu i lartësuar. Këtu qëndron edhe domethënia e tauhidit.
Kjo i mori 10 vjet. Pas kësaj vdiq. Lavdërimi, paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për të. Por feja e tij vazhdon, edhe kjo është feja e tij. Nuk ka ndonjë të mirë vetëm se ja ka treguar umetit të tij, edhe nuk ka ndonjë të keqe vetëm se e ka paralajmëruar umetin e tij prej saj. E mira që na ka treguar është tauhidi dhe gjithçka që do dhe është i kënaqur Allahu, ndërsa e keqja prej së cilës ka paralajmëruar është shirku dhe gjithçka që urren dhe e refuzon Allahu. Shpjegimi. Kjo i mori 10 vjet. Pra i dërguari alayhis salam qëndroi në Medinë 10 vjet, duke ftuar në tauhid dhe çështjet e tjera të riteve dhe rregullave islame të jashme. Pas kësaj kohe, i dërguari Allahut vdiq, ndërsa feja e tij vazhdon. Dietari më pas ka thënë: "Salatullahu për të dërguarin e Allahut ose mbi besimtarët, është lavdërimi që Allahu i lartësuar u bën atyre tek melekët e lartë." Kjo është më e sakta, sepse kuptimi i fjalës salat në gjuhën arabe është dua dhe lavdërim, ndërsa ata që kanë thënë se kuptimi i fjalës salar është rahmet, mëshirë, kanë gabuar. Allahu i lartësuar thotë: "Vërtet, Allahu e lavdëron të dërguarin dhe melekët e tij lutën për atë." Ahzab 56. Melekët nuk mund ta mëshirojnë atë, por mund ta lavdërojnë ose të lutën për të. Argumenti që tregon se kuptimi i salavatit të Allahut për të dërguarin alayhis salam është lavdërimi që Allahu i lartësuar i bën atij tek melekët e lartë, është hadithi i saktë që përcillet nga i dërguari alayhis salam, i cili ka thënë: "Kush çon një salavat për mua, Allahu çon 10 salavate për këtë person." Por feja e tij vazhdon e do të mbetet deri në kiamet. Nuk i pranon Allahu askujt fe tjetër veç kësaj feje. Feja e profetit është kjo që tu përshkrua ty. Njohja e Zotit nga ana e robit, njohja e dërguarit Muhammed alayhis salam dhe njohja e fesë islame me argumente. Dhe kjo është feja e tij. Nuk ka ndonjë të mirë vetëm se ja ka treguar umetit të tij, edhe nuk ka ndonjë të keqe vetëm se e ka paralajmëruar umetin e tij prej saj. E mira që na ka treguar është tauhidi dhe gjithçka që do dhe është i kënaqur Allahu, ndërsa e keqja prej së cilës ka paralajmëruar është shirku edhe gjithçka që e urren dhe e refuzon Allahu. I dërguari alayhis salam ka qenë i butë dhe i mëshirshëm për besimtarët. Butësia dhe mëshira e tij për ta është në përpjekjen e tij për ta përcjell amanetin plotësisht. Nuk ka ndonjë të mirë e cila i afron besimtarët tek Allahu, dhe është e dashur tek Allahu që i dërguari alayhis salam të mos ia ketë sqaruar këtij umeti. Mirësia më e madhe për të cilën na ka urdhëruar është tauhidi. E pasojnë atë të gjitha detyrat edhe të pëlqyeshmet. Po kështu, e keqja më e madhe nga e cila na ka ndaluar është idhujtaria. E pasojnë këtë të ndaluarat të tjera që është detyrë të largohesh, po kështu ato që janë të pëlqyeshme. Pra i dërguari alayhis salam na ka mësuar çdo gjë, prej tauhidit deri tek të holësishmet më të vogla. Ai do të jetë dëshmues mbi këtë umet. I dërguari alayhis salam ka paralajmëruar nga të këqijat që kanë qenë në kohën e tij, duke filluar nga idhujtaria me të gjitha llojet e saj, mëkatet, sjellje dhe marrëdhëniet e ndërsjella të papranueshme. Po kështu ka paralajmëruar për çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Allahu ja paraqiti dërguarit alayhis salam se çfarë do të ndodhë dhe ai paralajmëroi umetin e tij nga këto gjëra, siç përcillet në këtë hadith. Do të pasoni rrugët e atyre që ishin para jush, përbrit tyre, si pendët në dy anët e shigjetës së harkut, aq sa sikur ata të futen në vrimën e dabit, hardhucës, dhe ju do të futeshit atje. Pejgamberi alayhis salam ka paralajmëruar nga llojet e ndryshme të sprovave që do të shfaqen. Si që ishte fitne e havarijgjve që dulën kundër sahabëve, si edhe kundër të parve të muslimanve, ka paralajmëruar edhe për bidatin, rrisin e fenë dhe format e ti. Allahu i lartësuar thot: "Me të vërtet, ti nuk e të bësh fare me ata që e përçam fenë e tyre dhe shëndrohen në sekte." En'am 159. I dërguari alayhis salam ka thënë: "Ky umet do të ndahet në 73 grupe, të gjitha do të jenë në zjarë, me përjashtim të njërit." I dërguari Allahut alayhis salam e ka paralajmëruar umetin e tij edhe për shumë gjëra tjera. Ai për këtë umet ka qenë i mëshirshëm, i butë, përgëzues edhe qortues. Nuk ka gjë të mirë pa i treguar dhe as të keqe pa e paralajmëruar. Si për ato që kanë ndodhur në kohën e tij, po ashtu edhe për ato që do të ndodhin pas vdekjes së tij deri në ditën e Kiametit. Ai e ka paralajmëruar umetin e tij në lidhje me Dejjalin, duke thënë: "Nëse ai do të dalë ndërkohë që unë jam gjallë, do ta kundërshtoj atë pa ju. Mirë po, nëse ai do të dalë pas vdekjesime, çdo njëri prej jush do ta kundërshtoj atë për veten e tij." Kjo tregon për madhështinë e asaj, në të cilën pejgamberi alayhis salam ja ka treguar umetit të tij.